Jemi drejt për drejt me një lajm të fundit, shikues nderuar, siç keni patur mundësi ta ndiqni nëpërmjet fleshit ton informativ, është dhënë masa e sigurisë për personin akuzuar për vendosjen e drejtorit në shtëpinë e presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Do të kem tani një komunikim me kolegen ton në Durrës, Klodiana Xhia, për të mësuar më shumë detaje në lidhje me këtë zhvillim. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Edvin, vetëm pak çaste më parë ka përfunduar masa e sigurisë në gjykatën e Durrësit për 34 vjeçarin sipërmarrës Arlen Hasana, i dyshuar i kryesor të gjykatës, si autor i vënies së tritolit në banesën e presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit, zotit Armand Duka. Gjykata e Durrësit ka dhënë masën e sigurisë arrest në burg, duke lënë në burg deri në përfundim të hetimeve 34 vjeçarin, i cili nga ana e tij për asnjë moment bashkë me avokatin mbrojtës nuk i ka pranuar akuzat e ngritura nga ana e prokurorisë. Seanca është ka nisur në orën 10, ndërsa fillimisht është zbrazur pothuajse gjithë gjykata në masa të larta sigurie, pa praninë e mediave. Në orën 10 paradite është paraqitur në gjykatë 34 vjeçari, ndërsa ka vijuar për më shumë se 2 orë edhe masa e sigurisë në ambientet e gjykatës. Në përfundim gjykata e shtëpisë Titaku vendosi që ta lërë në burg pas provave që ka dhën prokuroria në gjykatë, ndonëse këto prova nuk janë pranuar nga ana e avokatit mbrojtës Ilia Ilia. Siç është mësuar edhe më herët se siç e kemi bërë me dije, 34 vjeçari i arrestuar si autori i dyshuar i vënies së tritolit në banesën e zotit Armand Duka 4 net më parë, nuk i ka pranuar akuzën, ndonëse ndaj tij prokuroria ka sjell edhe pamje filmike e ka dorëzuar gjykatës së bashku me proces verbalin e mjekësisë ligjore. Në dorën e djathtë, 34 vjeçarit është bënë re një djegje që si pas policisë dyshohet se është shkaktuar nga ndezja e piktilit për para se ta hitë në postën kryesore të banesës zotit Armand Duka. Po kështu, prova filmike ka dorëzuar edhe policia, por edhe avokati mbrojtës në gjykatë. Policia ka dorëzuar provat ku 34 vjeçari duket me benzin më lëj, cili hynë në qytetin e Durrësit, vetëm pak çaste për para se të dukej në kamerat e sigurisë aty ku ndodhi dhe shpërtimi për paraportës të banesës zotit Armand Duka. Ka, ashtu që kemi përmendur dhe më herët, ka hedhur lëndën plaste për para banesës dhe është larguar. Pikërisht pamje filmike analizuar nga ana e grupit hetimor dhe janë paraqitur sot gjykatës së Durrësit së bashku me pamjet filmike ku 40 minuta më herët 34 vjeçari është parë në një qendër tregtare ku ka bërë me një sasi të ndryshme produktesh dhe më pas ai është drejtuar me benzinë e tij më lë në qytetin e Durrësit. Ndërkohë që 34 vjeçari ka pretenduar përpara grupit hetimor se ka qenë i shoqëruar nga një vajzë, ka qëndruar për më shumë se 3 orë me të, ndërkohë që nga marrja në pyetje e grupit hetimor e vajzës, ajo ka pretenduar dhe ka dëshmuar se ka qëndruar vetëm pak minuta me 34 vjeçarin, kanë qenë këto dy dëshmi kontraverse me njëra tjetrën. Gjithsesi në përfundim të zgjimit të gjitha me raporteve të dhëna nga ana e grupit hetimor përpara gjykatës, të vëna përpara gjykatës, gjykata e Durrësit vendosi që 34 vjeçari Arlen Hasanaj, sipërmarrës në qytetin e Durrësit, në fushën e tregtisë, në fushën e biznesit, ka patur një bar lokal, por të magazinimit dhe të tjera të qëndrojnë në burg. Megjithatë, motivi mbetet ende mister për sa i përket motivit të hedhjes së tritolit përpara forcës kryesore të zotit Armand Duka. Ashtu si grupi hetimor edhe policia deri tani nuk kanë një motiv kryesor se pse ka ndodhur kjo ngjarje, ndërkohë që 34 vjeçari nuk i ka pranuar akuzat, pavarësisht ndaj tij janë vënë përpara gjykatës një raport i hollësisht detajuar nga ana e prokurorisë dhe policisë për sa i përket kësaj ngjarje. Klodi, cila ka qenë, pra përveç paraqitjes pamjeve filmike, cila ka qenë pak a shumë linja e mbrojtjes? A ka patur dëshmitar, cilët mund të kenë vërtetuar supozimin e bërë, pra edhe nga i akuzuari, edhe nga avokati mbrojtës, se ai ka qenë më herët, pra ka qenë në të njëjtën mbrëmje në një qendër tregtare në Tiranë dhe gjëra të tilla si kjo? Avokati mbrojtës i ka vënë gjykatës përpara pamjet filmike të qendrës tregtare, e cila gjendet në autostradën Durrës-Tiranë, rreth 25 apo 30 minuta larg nga qyteti Durrësit dhe po aq edhe nga Tirana. Avokati mbrojtës i ka paraqitur gjykatës pikërisht këto prova ku tregon se klienti i tij ka qëndruar për një kohë të konsiderueshme brenda qendrës tregtare në momentin kur ka hyrë, kur ai ka blerë, kur paraqitur te kasa, ka bërë pagesën
ka marrë faturën dhe i drejtuar automjetit. Deri në këtë moment, duket edhe siç i kemi paraqitur edhe neve pamjes e dhëna nga ana e avokatit Ilia Ilia, i cili mbron 34 vjeçarin, por sipas të gjykatës distanca prej 40 minutash nga momenti kur ai 34 vjeçari ka bërë pagesën në kasën e qendrës tregtare në autostradën Durrës-Tiranë, është e mjaftueshme koha prej 40 minutash që të mbërtin në Durrës dhe të kryhet veprimi i mëpasëm, çka do të thotë se e hodhi poshtë kërkesën e mbrojtjes se 34 vjeçari nuk ka patur kohë të mjaftueshme dhe nuk është ai personi i cili ka hedhur tritolin në banesën e Zotit Armand Duka. Mbrojtja ka vënë edhe të tjera ka dhënë edhe të tjera mundësi për para gjykatës, duke thënë se nuk është ky personi i cili nuk ka asnjë konflikt me Zotin Armand Duka, nuk ka njohje me të, nuk është i skeduar nga ana e policisë së Durrësit, nuk ka qenë i skeduar më herët nga ana e policisë por te prokurorisë, duke e paraqitur si një person, një biznesmen të pasur të ndershëm i cili nuk ka konflikte dhe nuk ka patur probleme me ligjin. Gjithsesi, nga marrja e të gjitha dëshmive, gjykata e Durrësit ka vendosur që ta lërë në arrest me burg 34 vjeçarin Hasanaj. Faleminderit Klodi për informacionet dhe detajet e kësaj mase sigurie që ka dhënë gjykata e Durrësit. Faleminderit juve. Isha me kolegen Klodiana Agji.